Disa njerëz shpesh hasin vështirësi në gjetjen e marrëdhënieve të qëndrueshme dhe të lumtura. Këto shenjat e zodiakut, sipas ekspertëve, konsiderohen se kanë më pak fat në dashuri. Peshqit, të lindur në shenjën e peshqve, e shohin botën përmes syzeve roz dhe shpesh idealizojnë në partnerët e tyre. Kjo bën ata të zhgënjur kur përballen me realitetin. Dëshirat e tyre jo realiste mund të dëmtojnë marrëdhënien duke I shtyrë ata drejt lidhjeve sekrete që nuk I sjellin lumturi. Gaforia. Gaforret janë të ndjeshëm dhe kujdesen thellësisht për partnerët e tyre, por ndonjëherë humbasin veten në marrëdhënie. Dëshira për të bërë partnerin të lumtur I çon ata të injorojnë nevojat e tyre duke sjell pakënaqësi me kalimin e kohës. Bricapi. Edhe pse duket se janë të ftohtë dhe të distancuar, bricapët e mbrojnë veten nga zhgënjimet. Frika nga intimiteti e bën ata të vështirë për t'u hapur, duke I lënë shpesh të vetmuar dhe të pakënaqur, edhe pse janë të aftë të dashurojnë thellësisht. Këto karakteristika tregon se për disa shenjat e zodiakut, dashuria dhe marrëdhëniet mund të jenë një sfidë e vazhdueshme.